historitë e egzorcizmit, prekohësh kanë përhapur frikë tek njerëzit. Edhe pse në përgjithësi lidhen me kishën katolike, raste dhe rrëfime të tilla kanë ekzistuar që nga koha e Mesopotamisë. Nga filmat si Egzorcisti dhe romanet e panumër të horror mbi këtë temë, është e qartë se këto histori demonike kanë akoma ndikim mbi imagjinatën e publikut të gjerë. Demonët dhe pushtimet nga shpirtrat janë frikra të përbashkët nga shumë njerëz, veçanërisht në mesin e botës fetare dhe siç thamë është një fenomen i cili shfaqet në shumë besime dhe mitologji në mbar botën. Shumica ekspertëve në ditët e sotme pajtohen se pushtimet nga demonët janë thjesht një formë sëmundjeve mendore dhe në këtë pikë bijem dakord edhe ne. Në fund të fundit nuk është më mesjet. Megjithse sot egzorcizmat praktikohen rrallë, ato dikur ishin shumë të zakonshme dhe mund të ishin të dhunshme, të rrezikshme dhe tepër rëngjëse. Sot do të shikojmë 6 raste të pushtimeve nga demonët, të cilat do t'ju shokojnë. Përgatituni të udhtojmë së bashku drejt të panjohurës. Për disa arsye të çuditshme, egzorcistët amatorë mendojnë se për të dëbuar një demon, ata duhet ta detyrojnë atë të dalin nga personi që është pushtuar nëpërmjet dhunës. Edhe pse në filmat rreth egzorcizmit rrallë tregohet se egzorcisti përdor dhunën, kështu që mbetet një mister pse kaq shumë njerëz besojnë se është e nevojshme dhuna fizike. Një shembull perfekt i kësaj është edhe vrasja e 59-vjeçares Susan Kay Clark në një shkurt të vitit 2008 në Odesa të Teksasit. Burri i saj quajtur John Clark po kryente një egzorcizëm ndaj gruas së tij, duke e mbështjellë me një batanie dhe duke e mbajtur në dyshemen e banjës, ku ajo u mbyt për vdekje nga asfiksia. Kur policia mori një informacion nga një prej miqve të burrit, ata gjetën trupin e Susan të mbështjellë me një batanie, me një kryq dhe një shpatë mbi të. Clark bëri të ditur se ai po përpiqej të kryente një egzorcizëm kur demoni hyri në trupin e saj, duke lënë atë të vdiste. John u deklarua fajtor në vitin 2010 dhe u dënua me burgim të përjetshëm. Për shumicën e njerëzve pushtimi nga demonët ngjall imazhet e katolicizmit, kryqëzime, priftërinj me roba duke thirrur emrin e Krishtit dhe në të vërtetë shumica e rasteve të demonizmit lidhet në një farë mënyre me ritualin katolik të egzorcizmit. Dhe është gjithashtu e vërtetë që zotrimet e kësaj natyre priren të jenë përvoja të tmerrshme. Në realitet, askush nuk dëshiron që demonët ose fantazmat të jetojnë brenda tyre. Por në Haiti dhe shumë kultura të tjera, zotrimi nga shpirtrat e mbinatyrshëm është diçka që duhet pritur se do të ndodhë me do e mos. Vudu është feja zyrtare e Haitit, e cila ndonjëherë praktikohet së bashku me katolicizmin. Në vudu ekziston një panteon me rreth 80 shpirtra të quajtur lua. Gjatë një ceremonie vudu, praktikuesit hapen mëndërisht dhe shpirtërisht për të lejuar që ndonjë prej këtyre shpirtrave të pushtojë trupin e tyre. Nëse shpirtrat nuk ushqehen rregullisht, ata do të dobësohen. Ndërsa është i pushtuar, një person mund të jap një paralajmërim për të ardhmen ose t'i afrojë këshilla dikujt që ka nevojë, dhe të gjitha këto vijnë nga luajizmi. Ritualet e tyre shërbejnë për të ushqyer shpirtrat me energji, shpesh të tërhequr nga personi që bëhet i pushtuar, megjithëse herë të tjera energjia mund të dërgohet përmes goditjes së një dhaulleje, vallëzimit ritual ose ndonjë kurbani të një kafshë. Gjithçka filloi kur tregtari i objekteve antike Kevin Manis bleu një dollap të vjetër verë në një ankand në vitin 2000. Kutia e lashtë prej druri kishte një histori që fshihej pas saj. Fillimisht i përkiste gjyshes së pronarit të pronës, e cila e mbante të fshehur në mënyrë që askush mos ta hapte. Ajo e kishte quajtur atë një kuti dibuk. Dibuks janë shpirtrat në folklorin hebre që pushtojnë njerëz dhe objekte duke sjell fat të keq, mjerim dhe vdekje. Pas i la kutinë sa po bler në zyrën e tij, Manis mori një telefonat histerike nga sekretare e tij. Dikush apo diçka po përtiste dhe po thyente gjërat në zyrë. Dikush kishte mbyllur gjithashtu të gjitha dyert. Kur u kthye në zyrë, Manis zbuloi se të gjitha llambat ishin thyer dhe sekretarja e tij ishte strukur në një cep duke qarë. Më pas, ai ia dha kutinë e verës si dhuratë nënës së tij dhe ajo menjëherë pësoi goditje në tru, duke lënë të paralizuar për gjithmonë. Pasi u përpoq disa herë të shiste ose të dhuronte kutin, Manis filloi ta mbante atë në shtëpinë e tij. Gradualisht ai filloi të çmendej. Filloi të shikonte ije nga cepat e syve të tij, zgjohej në mes të natës duke ndier se dikush po merrte frymë nëpërmjet qafës së tij dhe shtëpia u mbush me erën e keqe të urinës së macës dhe të luleve të jaseminit. Më në fund, ai e postoi kutinë e dibuk në eBay së bashku me historinë që fshihej pas saj, duke kërkuar që dikush me përvojë në demonologji ta merrte atë. Ajo u ble nga një student i quajtur Josif Nitschke,
i cili përfundoi duke e postuar përsëri në eBay, pasi filloi të përjetonte të njëjtat dukuri të pashpjegueshme si Manis. Aromra të çuditshme hije që lëviznin dhe një pushtim i papritur i bubuzhelave në shtëpinë e tij. Kutia e Dibuk aktualisht është në pronësi të Jason Axton, një kurator muzeu që mbledh objekte antike paranormale. Mallkimi i tij vetëm që e ka goditur nga kutia mallkuar janë emailet e pafundme të kureshtarëve që e pyesin për kutinë. Në disa raste, nuk janë njerëzit të cilët janë të pushtuar. Ndonjëherë është një vend. Kjo është pikërisht ajo që ndodhi në Colombo të Sri Lankas në 31 maj të vitit 2013. Zona ka një popullsi që është 70% budiste dhe ka një besim të fortë në magjinë e zezë dhe egzorcizmin. Egzorcistët profesionistë si 32-vjeçari Maxi Castro nuk janë të pazakontë. Castro u thirr në shtëpinë një mësuese të shkollës lokale, e quajtur Asantha Bandara, sepse ajo pretendoi se në shtëpinë e saj kishte shpirtra të këqinj. Ndërsa Castro kishte kryer egzorcizma të tjerë në të kaluarën, ajo ditë fatale ishte shumë e çuditshme dhe rrezikshme. Castro besonte se shtëpia kishte shpirtra të këqinj, sepse dikush kishte shpërndar hirin e një njeriu të vdekur përreth shtëpisë. Për të larguar shpirtrat, ai filloi duke sakrifikuar një mace. Më pas ai gërmoi një varë të cekët, jo për kafshën, po për veten e tij. Më pas, ai urdhëroi njerëzit ta varrosnin të gjallë me një shpatë dhe u dha atyre udhëzime që sapo ta shikonin shpatën duke dalë në sipërfaqe, duhet ta nxirrnin jashtë. Pas 3 orësh, nuk kishte asnjë shenjë të shpatës dhe më në fund të pranishmit vendosën ta zhvarrosnin. Ai u gjet pa ndjenja, e dërguan më njëherë në spital, por ishte tepër vonë dhe ai u shpalli vdekur. Është e vështirë të kuptojmë se çfarë priste të ndodhte duke bërë diçka të tillë. Disa besojnë se ishte vetë demoni që e pushtoi dhe e detyroi të bënte diçka të pashpjegueshme. Të tjerët besojnë se mbase thjesht mbi vlerësoi dhe teproi me aftësitë e tij. Gjatë epokës koloniale në Botën e Re, pikërisht në koloninë e Gjirit të Massachusettsit, një shërbëtore e njohur me emrin Elizabeth Knapp u supozua se u pushtua nga demonët. Ajo u josh nga premtimet për pasuri dhe për një jetë më të mirë. Premtimet të tilla e kthyen lehtësisht këtë vajzë 16 vjeçare në anën e saj të errët. Ajo filloi të kishte konvulsione dhe shante dhe fyente priftin, i cili po përpiqej të vinte në ndihmë bashkë me teatin dhe pjesëtarë të tjerë të kishës. Trupi dhe fytyra e saj u shtrëmbëruan në mënyrë ekstreme dhe ajo shqiptonte blasfemi me gojën e hapur dhe të palevizur. Gjua e saj ishte nxirë nga goja në një gjatësi të pamundur dhe ulurima dëgjoheshin nga gjithë dhoma. Si përfundim, egzorcizmi i saj u krye me sukses, por trauma dhe kujtimet që i mbetën vajzës ishin të pashërueshme. Rasti më i fundit dhe më i tmerrshëm në këtë listë ka ndodhur më 17 janar të vitit 2014 në Germantown të Marylandit. 28-vjeçaria Zakia Latri Severi, nën e 4 fëmijëve, ndante shtëpinë me 21-vjeçaren Monifa Denise Sanford, të cilën e kishte njohur në një kishë. Ngjarja tragjike filloi më 16 janar, kur një komshi thirri policinë sepse një nga fëmijët e Everi kishte mbetur pa mbikëqyrje në një makinë për orë të tëra. Në momentin që mbërriti policia, tashmë fëmia ishte futur brenda në shtëpi. Policia hetoi dhe organizoi që shërbimet e mbrojtjes së fëmijëve të vizitonin shtëpinë. Por rreth orës 9:30 të ditës tjetër, policia mori një tjetër telefonat duke thënë se kishte një thikë dhe gjak përpara shtëpisë së Everi. Kur policia mbërriti, ata gjetën një skenë që të kupuste shpirtin. Fëmijët më të vegjël të Everi, Norel Harris 1 vjeç dhe Ziana Harris 2 vjeç, ishin therrur me thikë për vdekje. Fëmijët e saj më të mëdhenj, Tania Harris 5 vjeç dhe Martello Harris 8 vjeç, u plagosën gjithashtu pasi u goditur me thikë, por ata i mbijetuan kësaj përvoje të tmerrshme. Si Everi, ashtu dhe Sanford, pretenduan se fëmijët ishin të pushtuar dhe se ato po përpiqeshin të kryen një egzorcizëm. Pavarësisht nëse kjo është e vërtet apo jo, ishte një fund i trisht për dy fëmijët e pafajshëm. Disa njerëz nuk e meritojnë të bëhen prindër.